Mirë me ngjesi, po të tonë. O, quta, flejta, po shuta. Dilli po nxin. Në qitë Ballkan e mojnë men. Visha me kru tema, edhe ja qetë shakofën. Sot, o djem, më ka met Ballkani thotë. As kafe ku ju s'kam ku i qesë, po shoh familjen. Ku me ndrru ki shpi krejt, me sherri për paraftyrohet. Qërmonga për ka zëjnë drejt, e për ata ku me ndrru krejt këtë shpi. Eh, krejt ku me rëzu, edhe ku me maru tri. Edhe me emër Zotit, si t'i kry do punë që tash, me emër të Allahit. Do të martona, do të gjoj një nunëse, do të kthejna në Kosovë, edhe juve njerëzit e TikTokut, inshallah kur mos ju shoh. Ma keni nxi jetën, ma keni nxi. Edhe i na dëgjor jeni. Fish fitila shtini. Pasha Allah, fish fitila shtini. Dhe që veja Zvicrës, inshallah më bjen kjo vaja me në kërë, pe Zvicrë. Edhe atëherë, do të bëhet gjithçka mirë. Do të martona, do të qetësona, do të qeli në të gojë, do të qeli në firë, pula, atë kënojzve. Edhe kjo është e vërteta. Ju po çfarë me këtë video, hajde.